Quanto si është situata në leximin tuaj? Jo, pianisi kronologjikisht prej per replikoj zotrin Cana. Momentin që e ka kandidu Partia Demokratike zotri Hamzën për e ka nominu në fakt për kandidat për kryeministër, të marë parasysh që nuk kemi qenë në vetë zgjedhorën e këndru si një farë preludi për zgjedhjet parakoqme. Për te i kësaj, me gjitha të prap nuk e këm, nuk besoj që vetë vendosje e ka të fithshme këtë iniciative për më shku në zgjedhje, por po mendoj që po dënë mja vle heshtin partive opozitare për ti votu disa marveshje që përjashtimisht nuk e në interes veç të qeverisë aktuale, po që e në interes të përgjithshëm, përkastisht në interes komtar. Në këtë kuadër, vetë vendosje për nënvizoj prapë po dënë mja vle heshtin edhe duke ju premtu pushtet partive opozitare për pushtet në një qeveri të arshme. Po, diçka që është e rëndësishme që këmë lidhu me së rejshtave në nëzëshëm vetë vendosje, po pandehet se parti fituse e zjedhe të arshme. Edhe veç po lyp partnerë se kur dë një bashku në një qeverisë të arshme. Hipotetikisht, nëse veç shkojmë në zjedhe, në vargun e arsyeve, menoj që është edhe kjo vetë vendosja për herë, përkastisht qeveria e ka dënë nëncu, i ka dënë nëncu para rendësit e tyre, përkastisht qeverit para prake së për mes të stafit të administratës, të cilë i ka përtretu si militant, po e sabotojnë punën e qeveris dhe po e pamundsojnë njëtimin e programit qeveris të vetë vendosis. Kjo mund të jetë edhe një, nëse veç hipotikisht, po thojmë që mund të shkojmë zjedhe, kjo mund të jetë një apej arsyeve, po jo kërësoria, po në vargun e arsyeve. Edhe të e morë parasysh që nëse më lejuhet, PDK-ja ka qëndru ma shumë, ma gjatë në pushtet dhe supozohet që ka eksponent të vetë të shtrim në për institucione, në kapacitetet e stafit të civil, rrjedhimisht kjo ka bo që vetë vendosja për partner të përzgjedhë për nënvizej dhe herë. Hipotetikisht, nëse shkojnë nënvizej dhe, e ka përzgjedhë PDK-n pra ka po si partima Benjaminje për një partner të arshëm qeverisës. Jo, nësë absolutisht nuk e mendoj ashtu, për shkak se së pari, në qofë se flasim për administratën, nuk është që administrata ka luajtur ndo një rol, për shkak se tek e fundit nga qeveria aktuale, duke pasur parasysh mos kompetencën dhe mos kapacitetin që të mirën me punët për të cilat janë thirur, ata mas shumë të janë marrë me administratën, duke e diskriminu, duke largu njerëz nga puna, a e dini sa rasti është në për gjykata? A e dini sa rasti për shemëll, 90% të rasteve kanë mi fitu gjykatat, për shka shumica janë, apo më mirë të them 95, janë vendime arbitrare për largim. A e dini sa kosto do të ketë këj vendë?